Muhamedi AS, pra alejhi selam ka thënë, Dije se edhe nëse të gjitha vajzat në botë bien në dashuri me ty, e vetmja që do të do në të vërtetë është ajo që flet për ty tek Allahu. King Zhilla, emri i faqes ose ku di unë si e ka ky. Jo, më nuk është e vërtetë kjo gjë, jo. Ç'është ky muhabet vëlla? Dije, shitani sa. O vëlla, duhet të kesh i kal shkollë filozofi dhe sofizëm dhe spiritualitet ta kuptosh, kjo është e thellë shumë kjo, e thellë, a shumë e thellë kjo, hajde ta lexojmë dhe një herë. Dije se edhe nëse të gjitha vajzat në botë bien në dashuri me ty, presje, po s'e ka vu presjen gjithë, ka kalon hapësirë, pastaj ka çu presjen atje matonë. Kjo tregon që në gjuhë shqipe që era yll bote. E vetmja kështu me të madhe, s'ka pikë, mas presjes e vetmja me e të madhe, që të don në të vërtetë, hë mër na e thuj mër se na plase shpirtin, është ajo që flet për ty te Allahu. Po si ta gjej unë këtë nga gjithë këto gocat e botës që paskan ra në dashni me mu, si ta gjej unë këtë që i flet Allahut për mu? Si ta gjej për shembull? A gjehet gjilpëra në kashtë? Populli thot nuk gjehet gjilpëra, gjilpëra në kashtë. Ky thot gjehet.